Parandalimi i dukurive negative në familje dhe më gjërë, të cilët në fazën fillestare të konflikteve, dhunës, varësisë dhe vështirësive brenda familjes, institucioneve apo me autoritetet mund të kërkojnë ndihmë dhe këshilla në gjuhën amtare për komunitetin shqiptar në Zvicër. Shoqata Parandalo, e cila është themeluar në vitin 2011 dhe i ka vënë vetës detyrë të jetë aktive dhe të veprojë në mënyrë parandaluese në raste të konflikteve dhe dukurive të tjera negative. Detyra themelore e shoqatës Parandalo është të krijojë një qendër studimi për parandalimin e krimit në shoqëri, në mesin e komunitetit shqiptar në Zvicër. Shoqata ka për qëllim që përmes aktiviteteve, studimeve, informacionit, ligjëratave, kurseve, këshillave, ndërmjetësimit dhe të tjerave ta parandaloj krimin në mesin e komunitetit shqiptar në Zvicër. Konfliktet mes çifteve duhen të zgjidhen me kohë dhe dhuna në familje të parandalohet, pasi që kjo ndikon shumë keq në zhvillimin e fëmijëve, u shpreh drejtoresha e kësaj shoqate zonja Valdete Hoti. Shoqata Parandalo ka për qëllim parandalimin e dukurive negative në shoqëri, si që janë konfliktet, varësitë, dhuna, që çojnë kanjer deri në krim. Të do më thonë është thelbi edhe për atë është motuja shoqatës, më mirë të parandalojmë, të sa të shërojmë. Në mirë, në tregoni më saksisht cilës fushi përkisni, si pas jush, cilës dukuri i shoqërore ndoshta dhe nëzisi në dhunë me kërës e cekët pak më herët? Ka njerë mendoj që konfliktet që nuk zgjidhen në mënyrë të hershme, qojnë të rinë dhunë. Apo nuk zgjidhja konfliktit mund të jetë në mënyra të ndryshme, do të them. Do të mësohemi të zgjidhemi ato në mënyrën paqësore, njerëzore, pa ushtrueshme. Do të kjo është qëllimi që ti parandalojmë këtë dukuri edhe të mësohemi se konflikti mund të zgjidhet të ndryshe. Po mirë, ju ofroni ndihmë edhe ndërmjet këshillave. Çfarë këshilla ju ofroni dhe në çfarë mënyre ju ofroni ato këshilla? Në mënyrë telefonike, apo duhet pa tjetër të gjinden personat aty apo klientit? Afrojmë këshillat në mënyrat ndryshme. Të më thonë këshilla që bëhen përmes telefonit, përmes takimev, apo më barët prej rastev, që shkërkot të që është e nevojshme, që është situata. Shoqata që parandalo ofrojnë të më thonë këshillime ndryshme, jo vetëm këshillime, po në ndërmjetësime, përcjedhje në rast konflikte që kanë nga njerë palet qoftë me sveti apo me institucionin ndryshme, po dhe dhe më tonë shka që shumë herë është që rrjadhë ndoshtë nga varsia, qoftë alkoholit, varsia vë droga, drogat ndryshme, e kështu me rrallë. Po dhe aty më barën nga rastit jenë të natyra ndryshme, konfliktet që nuk zhjidhen në kohë, apo varsit prej ndryshme, alkoholi, lojrat e fatit, që e qojnë familje ndoshta prej të mborqe, alkoholi, drogat të ndryshme, të me thonë, që konsumojnë, po dhe konflikte me gjeneratëm, nga njëherë. Jënë vërtet varët prej rastëm shumë lojdojshme. Ne afrojmë këshilla, po dhe në dëmjëtësime, shërbimet jënë ndryshme, dhe më tonë ku një palë trejtojnë të na, atëherë marmi parasysh, ata mund trejtojnë të na përmes kanalëve ndryshme, dhe bëhet kontakti parë, mandaj shihet, a është të nevojshme ndërmjetësimi, apo mjafton një këshillë, ka njerë është që do të përcjellë një rast në kohë gjatë, në prinë socionë ndryshme, jo më vërtet në këtë varë nga rasti, që është bëhet fjallë. Po, këto ligjërata apo aktivitete, si kanë ndikuar të klientët? Me ligjërata dhe aktivitetet që janë më shumë arrit një publik më i qarë, po është qëllimi që aty të sensibilizohemi për këto tema, edhe si cilën nga pak të marrë nga këto, si kur për shembull që kena pas podiumin, ti thojmë stop dhunës, ka qenë që konflikt është e natyrshme që ka, po mënyra se si zgjedhemi, mund të jenë më të mira. Të më tonë pa përdor dhunë, pa mënyrat ndryshme. Apo në rast të varsijës, që ka mundësi të kërkohet di më herët, edhe mos të bojmë këtë tema tabu, të bojmë për vetë ti, edhe të isa të shpërthejnë, të më tonë,
konflikt apo ndonjë mënyra të ndryshme. Zonja Oti, keni realizuar shumë projekte të ndryshme, na tregoni diçka rreth kësaj. Kena realizuar disa ligjërata me tema ndryshme që kanë pas të bëjnë me parandalimin e varësisë, dhunës, po edhe jeta mes dy kulturave, më thonë çështjeve që neve si shoqëri na preke, na interesojnë. Ka një janë tema mjaftë nxehta, po ato pikrisht ato i zgjedhim që pak të sensibilizohemi edhe ta kemi një qasje më ndryshe. Sa keni mbështetje nga autoritetet vendase? Mbështetje të i tani, si të mos ligjëratat, e mbështetë çdoherë nga institucionet vendas atje, po edhe kena pas donator, më tonë që kanë dhuru mjetë simbolike, kena dhe antare, kena një kryesi, më tonë që është përqindja, femra, mashkuj, shumë mire përfshime, kjo është të qëllimi shoqatës, që ti na të më thonë si kur gjinit ti, ti kena gjithë para partë, po njerës ma fështë të kufizume, dhe më thonë ti na të përfshim gjithë shoqria, që shdo të jetë. Dhe kjo është një shembol që dhe antarët e shoqatës jonë kjusë gjysë ma femra, gjysë ma mashkuj, prej moshave të ndryshme, ka visë të ndryshme shqiptare, po dhe ka zvicranë. Dhe kjo është diçka që mu më bërë shumë për shtypja në shëqat, se dhe kur të mbaj në ligjeratat, kena një publik shumë që është i përzirë. E kjo është përnë ato që vërtet në gëzohë kur të realizojmë ligjeratat e tila. Po mirë, këto shërbime i ofrome pa asë një kompenzim. Po, të rritarni, që të shërbim që kena fu për klientët, po dhe për institucionet që shpesh herë i përcjellë mi rastet, kur kënë mos marveshje, keq kuptime me institucionet qoftë sociale, qoftë juridike, që ato i përcjellë mi një kodë gjatë, ato shërbimi këna fru që të herë falas, të rritani. Këto shërbime, si trajtohen në fakt këto raste, vetëm në gjuhën Shqipe, apo edhe në komunitetet tjera? Një pjesë e kryesisë, pjesa më dhe fletë shqip gjermanisht, po kemë edhe antarë tjerë që flasin të rinë 5 gjuhë, edhe në varën nga nevoja, dhe me thonë cëla gjuhë kërkohët, ato i trajtojnë. Projekti i ri që nga të punu një kohë gjatë, orë që ta realizojmë një, ta kemë atje në Zyrin i Zyre, që është ta kemë një vend më të përshtashmë ku mund drejtojnë njerës, se të rritani këna shku të me thonë për palët, si ka qenë nevoja, vendet ku banojnë ata, apo një ata ku një institucionin ndryshme, apo dhe vendin lokale. Në varët, ka pas rrasë që këna atë ndoshtë atë i 3 orë, për të taku ata, përshka që ata s'ka pas mundësi, apo kushtet martëna, edhe për me kry një shërbimin, këna pas atë shumë vëllënet, që këna shku të rja tja. Disha të pesë, kush ju shtyu që ta filloni, që të niseni kësaj rrugë? Iniciatori i shoqatës Parandalo është edhe themelusi i shoqatës nga visët shqiptare të Paqetëni, edhe a i ka qenë iniciator, na këna qenë 2 vjetë tjerë që ju këna bashkan gjitë, edhe këna themelu shoqatë të vitin 2011. Po mirë, ju keni ndihmuar edhe invalidë të tjerë të luftës. Ma tregoni diçka rreth kësaj, sa persona do shta keni ndihmuar deri më tani, sa keni arritur, që sa do pak t'ju ndihmoni? Në kuadër të projekte shpresa që kemi pas, kam qenë nga ty pjesë marse, kena ndihmu afër 30 vetëve, dhe më thonë, ma vonë ka qenë në dhe Gjëmaj Selimi, aty një prej bashkëpunëtorve, edhe ata kanë qenë një valit luftës, dhe më thonë, nga venet i ndyshme shqiptare, po edhe në dërtan nga Maqedonia. Edhe aty o konë puna, dhe më thonë, për cilje në prinsu tek mjekët, për këthimi, për ta organizimi të minë, të më thonë, punë ndryshme që kërkojnë. E këto e këna bo vëndetarisht, edhe këto vazhdojnë këta bojnë edhe me, të më thonë, shëqata para ndalo, kryesia shëqatës tani përbohet nga 7 antarë,
rantare, edhe punoj me për momentin kena pas mbi 2000 orë punë vullnetare që kena punë, shërbim qoqërisë. Dhe projektet e arshme, që është shumë e rëndësi edhe për kohën aktuale që kena, që do të organizoj me 5 qëshorë në qëri, një që debatin mbi temën tolerancën ndërfetare. Aty do tjetë përfaqësues një fejë katolike, një hoqë që përfaqëson fejë muslimane, me moderator zviceran, dhe do të përkthehet ligjërata në dy gjuhë. Kjo është qëllimi që pas ngjarjeve që kanë ndodhur tash në Evropë, qoftë Paris apo në Bruxelles, që këtë temë ta trajtojmë edhe paragjykime që kena nga njerë për në një tjetërit pak të dhe një nojnë, po të gjejmë ato gjëra që përbashkëta dhe vërtet i luftojmë në kamyre paragjykimet edhe diskriminimin që bëtë edhe në lidhje me këtë. Ndaj një në sfeja. Një oti, falënderit shumë për ftesën që e pranuat. Ishte krenësi të realizojmë këtë bisedë me ju dhe sa do pak të informohemi rreth shoqatës për andalë. Falënderit edhe juve shumë për ftesën dhe që në datë mundësin të regojmë pak për shoqatën për andalë, që besoj që ishte shumë e nevojshme të kemë një shoqatë edhe në Kosovë apo në Maqedoninë, për shkak që këtu ka dhe ma shumë nevojë, për shkak që edhe diskriminimi qoftë fushën shtetërore apo shoqërore o shumë ai lartë. Edhe kishë pas nevoj sidomos edhe në zgjidhjen e konfliktëve, pa dhunë që edhe ma shumë të vetësohemi që ka zgjidhje tjera, ta të zgjidhemi thjesht në mënyrë njerëzore, pa pak me madhurim me rrugë tjera. Si pasaj, për shërbimet e shoqatës mund të drejtohen tek shoqata përmes web faqes, numrit të telefonit apo kanaleve të tjera.